ndaj drejtoreshave apo taftojm drejtoreshave, ftojm njomza me zinin. Iliriana Boçaj. Falënderit shumë për pjesëmarrjen dhe për punën që keni bërë. Iliriana Boçaj. Ftojmë Izeir Hyda. Po ashtu dhe Flaka Baliun. Duart Rukidje për jurin ton. Sepse patë një pun të vështirë sot. Flaka Baliu pra. Ftojmë edhe zotri Ilir Latifin. Zotri Drilon Pira. Në regull, atëherë vazhdojmë me Shqipe Halili. E dim që është këtu, por momentalisht atëherë vazhdojmë. Altin Kryeziu. Zonjen Arzie Jusufi, kryetare juris. Me që Fatonin e kishim në hapje, tani unë kisha lutë edhe Zonjen Arzie Jusufi nga thotë sa fjalë se sa ka qene vështirë dhe si është ndjesh juri. Me të vërtetë sot ka pas konkurrencë shumë të fortë, ka qenë shumë e vështirë me u përgjigjja. Qof nga ana vokale, qof nga interpretime të ndryshme, qof nga paraqitja skenike. Por megjithatë, me kolegët tonë ja dalëm disi. Ti ndajmë, shpresoj që kena dalë në mënyrë korrekte. Faleminderit. Nuk dyshojmë fare. Dhe ftojmë zotri Fatoni Sufi, kryetar i jurisë. Fillojmë pra me çmimin.